E përfunduar prej muajsh, Godina ish konviktit të shkollës veterinare në Shkodër, po qëndron bosh. Asnjë ndryshim nuk ka për banorët as pas protestës së zhvilluar një javë më parë, për para bashkisë së Shkodrës. 6 prej këtyre familjeve vjojnë të qëndrojnë në konviktin e vjetër të shkollës Sarben Broci, pa asnjë kusht për të jetuar. Liri e Zekat tregon se bashkia e Shkodrës nuk i dha zgjidhje problemit të tyre, pasi kishte pengesat të cilat vinin nga OSHE. Po baj 3 vjetë në këtë konvikt. Kushtet një janë shumë skandal. Nuk është më jetu asë kja kapësha që doli për një ato. Ja ma njerëzit, ja me smor, plot smunje, më kanë pjithu plus tjera që kam pas. Bile që ka jetë desë në shpitem, t'i la pëmite në shpi, mas t'i la rrugash. Në do të bajmë një kontakt me drejtorin e OSHE-s, në do t'ju njëftojmë, ta se na kena kry punë të. Në s'kena gjandurë, ta në kanë dorë energjie elektrike. Ju personalisht që keni lidhë akt marveshen me OSHE-n për borgjën? Po, e kam lidhë dhe jam shumë klient e rregullt në dhejtëry. Me 130.000 lek, a pagu i drita ujnët për pametna, a të bëj analiza për vedi, a pa të marri lache. Në dhëgërritë, një dhëmë një aty duhet me bashku e në të milaj e në të mrenë. Në ka ardhë dhe një familje tjetër, këto kam pasë e rëzikun, e kam pasë, më ka një kërë rëzik e kjesë disë patë, gjithë mund, të jëmë bjedhë njërzit, edhe këto më kanë bjedhë motorin idealit. Më shku me lajën të atjetë, të baje nuk bahet fjallë sa pisë të ki papam. Liria ka atë marveshje për debin edhe e paguan çdo muaj, po përshka këtë 2-3 familjeve të tjera, po penalizuan 28 familje në total, të zira duhet të strehohen në këtë godin. Nga anë tjetër, operatori energjisë elektrike e kontaktuar për të dhënë një sqarim, nuk e shetë arsyshme, duke u mjaftuar me përgjigjen se është çështje e sqaruar. Për ballë tyre burokracive, institucionale dhe mungesës së vullnetit për të çuar përpara punët e kryera, godina e përfunduar e shkollës veterinare qëndron bosh.